e Oleks duhet të shkojë nga Kosova, jo për një skandal, po për disa me radhë. Kjo është më shumë pas deklarimit të ish presidentit të gjykatësve të Oleksit, britanikun Malcolm Simmons, i cili ka deklaruar publikisht se ky mision është politik dhe me qëllime jo të liksisë së drejtë, por shkatrimin e një pjese të figurave të UÇK-s, përfshirë ish komandantin Fatmir Limaj. Avokat të Limaj thonë se ky mision lë shumë për t'u dëshiruar, ndërsa e vlerësojnë në nivel të lartë të detyrës gjyqtarin Simmons. Misioni e Oleksit përfundimisht nuk do duhej të ekzistonte më në Kosovë, posaçërisht pas formimit të gjykatës speciale e cila është në Hagë, sepse i kemi një institucion që është Bashkimi Evropian, i cili faktikisht çfarë arsye ka që të mbajmë dy institucione, institucionin e Oleksit brenda Kosovës dhe gjykatën speciale e cila është në ombrellë të Oleksit me seli në Hagë. Në të njëjtën vijë është edhe avokati Bajram Tmava, i cili e shmon lart përgjegjësinë e punës së Simmons. Nëse nuk do të kishte të drejtë në ato prononcime, unë nuk e besoj që ai do të dilte publikisht dhe para tërë opinionit botëror të sqaron rolin e Oleksit, rolin e gjyqtarëve të Oleksit dhe çfarë pozicioni të njëjtit gjinte. Edhe hulumtuesi nga grupi për studime juridike dhe politike, Drena Jeti, e vlerëson si shumë të pakët punën që ka bërë ky mision. Por ai pohon se Oleks të pakëtën është dashur të krijonte një organ, i cili do të vlerëson të performancën e gjykatëve dhe prokurorëve të ti. Mirë po, deklaratat e tila për gjykatësit Simpson, por edhe deklaratat e ma hershme të zonjës Bambje si gjyqtare Oleksit, dhe akuzat e vazhdushme që kanë janë drejtu drejtja Oleksit për korupcion dhe gjërat të tila, e kanë dëmtu jashtëzakonisht shumë kredibilitetin e këtij misioni të sundimit ligjit në Kosovë dhe e kanë humb misionin për cilin vërtet ata kanë ardhur në Kosovë dhe që ka qenë rritja e besimit në institucionet e drejtësisë dhe mbi gjitha luftimit do të thotë i vetive negative dhe korrupsionit, krimit të organizuar, gjanave të tilla. Pas deklarimit të ish gjyqtarit të Oleksit, ka reaguar edhe kryeministri Aradinaj, i cili ka deklaruar se deklarimet e Simmonsit do të respektoheshin më shumë nëse do të thueshin më herët gjatë kohës sa ka shërbyer në Kosovë dhe jo në fund të mandatit të tij.